Vučić publikon videot batutat në Novi Sad, Edi është i pari. Liderët e tre vendeve të Ballkanit Perëndimor kanë bërë një xhiro në shëtitoren e Novi Sadit pas takimit për Schengenin e vogël. Teksa, ndiqeshin nga kamerat dhe gazetarët nuk kanë munguar as batutat mes tyre, ku presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk i ka kursyer komplimentat ndaj kryeministrit Edi Rama. Në një moment, gazetarët që ndjekin zyrtarët e lartë pyesin Vučićin se çfarë do të thotë ky takim për Ballkanin, ndërsa ai është përgjigjur: "Edi është i pari, i madhi." Më pas, fjalën e Kamarama, i cili pasi qesh me batutën e Vučić, sqaron të gjithë takimin: "Është mahnitse që jemi këtu, duke u përpjekur të çojmë përpara atë që është thënë shpeshher në raste të ndryshme së bashku me miqtan europian," ka thënë Rama. Krijimi një Schengeni Ballkanik qarkullon prej vitesh, por Kosova dhe Malizi e kundërshtojnë ashpër me pretendimin se do të rikthehet ish Jugosllavia. Një bashkim i ngjashëm u bë pa kohë me rjetin telefonik me faturimin e roaming. Brenda disa vitesh, vendet e Ballkanit Perëndimor do të kenë tarifa. You have 59 seconds, that's the... 50? No, first of all, it's amazing that we are all here and we are just trying to bring forward what has been said and said and said in different occasions with our European friends. But now we have to do it. So this is all simple. Zoki, imaš 59 sekundi. Nema.